Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në lajmet e mesditës tona ABC News, unë jam Genta Dobra. 8 personat e akuzuar nga SPAK për koncensionin e sterilizimit të pajisjeve spitalore kanë dalë para gjykatës prej 3 orësh për të njohur me masën e sigurisë të caktuar ndaj tyre në mungesë. Ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmen Ilir Rapaj janë vënë në pranga për këtë hetim. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen ton Gjensila Kodra, e cila ndodhet në gjykatë kundër korrupsion. Gjensila, të përshëndes, çfarë detaje është na sjell? Përshëndetje Genta, ka vetëm pak minuta që gjyqtarja e gjykatës së posaçme Tleva Deda, e cila është caktuar në seancën e sotme për të dhënë masat e sigurisë për 8 personat e akuzuar në lidhje me koncensionin e sterilizimit të pajisjeve spitalore, është tërhequr për vendim dhe do të shqyrtojë kërkesa tashmë edhe të avokatëve mbrojtës të 8 personave të hetuar për këtë dosje. Nga prokuroria e posaçme SPAK, nga më herët në fakt që për dy prej të cilët ishin dhënë masa sigurie me një tjetër gjyqtar për caktimin e masave, siç ishte Erion Bani, u caktua për dy prej tyre arrest me burg në mungesë, që ishte biznesmeni Ilir Rapaj, por edhe ish ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj. Ndërsa për dy të tjerët, po ashtu zyrtar të ministrisë së shëndetësisë, janë dhënë masat e sigurisë arrest në shtëpi dhe për katër të tjerë detyrim paraqitje. Në këtë seancë gjyqësore që zgjati për afër 3 orë, në fakt avokatët mbrojtës, por edhe personat e akuzuar kanë kërkuar masa më të buta sigurie për të hetuar konkretisht edhe dy personat që janë me masa sigurie arrest në burg, ish numri 2 i Ministrisë së Shëndetësisë, zoti Riepaj, por edhe biznesmeni Ilir Rapaj kanë kërkuar që të mos hetohen me masa sigurie arrest në burg, por me argumente se nuk kanë shkelur ligjin, por nga ana tjetër avokatja mbrojtës e ish numri 2 të Ministrisë së Shëndetësisë i kërkoi gjykatës edhe jo vetëm masë sigurie më të butë siç mund të ishte ajo e arrestit shtëpiak, por edhe që mund të lërë sipas të hetohet në gjendje të lirë me lënie të garancisë pasurore. Pritet për të parë se cili do të jetë vendimi i gjyqtares Tleva Deda, nëse do të lëjë në fuqi të njëjtat masa siç ishin ato dy arreste me burg, dy arreste shtëpiake dhe katër detyrim paraqitje, në ku më herët në vendimin e gjykatës në vendimin e dhënë nga gjykata, në fakt dhe nga gjyqtari Erion Bani në datën 23 qershor, por që u ekzekutuan vetëm 2 ditë më parë këto urdhër arreste, thuhej se masa e sigurisë arrest në burg është kërkuar dhe më pas u caktua nga gjyqtari për argument ato të arrestit me burg për ish numrin 2 të Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe për biznesmenin Ilir Rapaj, për faktin se nga verifikimet që u ka rezultuar sipas verifikimeve të tyre dhe të prokurorisë posaçme SPAK, se të dy këta persona që ndronin më së shumë të jashtë territorit shqiptar se sa brënda territorit shqiptar dhe kishin rezik që t'i largoheshin apo t'i shmangeshin hetimit të kësaj dosje. Ndërsa nga ana tjetër, ajo që mbetet për të theksuar është se edhe biznesmeni që u arrestua në datën, undaluan fakt në datën 16, mbrëmjen e 16 gushtit dhe në datën 17 në orët e para të mëngjesit se t'ju komunikua urdhër arresti që ishte lëshuar më herët për të, gati një muaj e gjysmë më para, dhe mbrëmjen e datës 16 ai u ndalua në dhërmi, ku në fakt kishte hyrë nga jashtë territorit shqiptar, kishte ardhur nga Italia dhe përpushime në vendin tonë. Ndërkohë, ky ka qenë vendimi vet i gjykatës kur janë dhënë masat në mungesë dhe tashmë pritet për të parë se cila do të jenë këto masa, nëse do të jenë të njëjta të lëna në fuqi nga gjyqtarja Tleva Deda apo do të ketë në fakt ndonjë ndryshim, ndonjë surprizë mund të themi dhe ndryshim masë sigurie. Të 8 personat akuzohen për veprat penale, konkretisht përveç biznesmenit,
7 personat e tjerë akuzohen për veprat penale falsifikimi dokumentave dhe shpërdorimi detyrës, ndërsa për biznesmenin i cili ishte dhe personi që ka fituar tenderin për koncesionin e sterilizimit për pajiset spitalore, në, e cila është hapur garë në 2015 në fakt, është i akuzuar nga SPAK për veprën penale të mashtrimit me pasoja të rënda. Ndërsa përsa i përket kësaj dose vijon të jetë ende në hetim. Gjensila Kodra, të falenderoj shumë për të gjitha detajet që përcoll. Edi Rama thot se kjo qeveri nuk do të pengoj kur drejtsin të bëj punën e saj. Në reagimin e një dite pas arrestimeve kura në pranga dhe një ish zyrtari i qeverisë të ti, Rama falenderon SPAK dhe GJKO për punën e krye. Kryeministri i rikthehet edhe njëherë reformës në drejtësi duke kujtuar se ishte vullneti i kësaj majorance për ngritjen e institucioneve të drejtësisë së re. Arestimet e kësaj kohe të zyrtarve dhe ish zyrtarve të lartë nga SPAK ka bërë Edi Ramën të rikthehet edhe njëherë reformës në drejtësi, që kur kjo u iniciua dhe qëllimi që ka për të përmbushur. SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit nuk ran nga qielli, por erdhën në jetë si shprehje e vullnetit të sinqertë e të palëkundshëm shtet ndërtues. Në Twitter, ndërsa shpreh falënderimi për SPAK-un, Rama thot se reformimi i drejtësisë ishte zotimi i tij më i vështirë për t'u realizuar, por kjo drejtësi po tregon për ditë se po jep rezultat. Kjo drejtësi sot ka lindur e po rritet për ditë, sepse Partia Socialiste e Shqipërisë mbajti zotimin e saj më solemn e më të vështirë për të realizuar përballë 100 viteve përqeshjeje me drejtësinë në historinë e shtetit shqiptar, kur nuk u prek kur do të nga drejtësia as një individ i pushtetshëm apo i lidhur me pushtetin, ku drejtësia ishte një shëmtir e fortë me të dobët dhe e dobët me të fortët. Disa flasin sot sikur SPAK-u është dalga e Zotit dhe qeveria porti i djallit. Si më parë, kreu i qeverisë thotë se drejtësinë nuk do ta pengoj kudo, ku ajo do të hyjë edhe në radhët e socialistëve. Kjo qeveri dhe askush tjetër e hapi me gjoks rrugën e drejtësisë së re dhe kur nuk do të pengoj drejtësinë në rrugën e vetë, kudo ku ajo të hyjë, brenda qeverisë, rrotull saj, mbrapa saj apo në ombrellën e saj. Fal besimit se ky vend bëhet dhe fuqisë të kësaj qeverie për të hequr dorë nga kontrolli i drejtësisë e për ta mbështetur ato pa kushte kundër korrupsionit e krimit të organizuar, Shqipëria Europiane. Po e 7 dita ditës mes 1000 sfidave. Reagimin Rama e mbyll duke thënë se askush dhe asnjë nuk do të ndalë më këtë vend të shkruaj një histori të re. Policia e Kosovës ka nisur sot një aksion dhe po kryen kontrole në Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë. Mësohet se aksioni vjen pas publikimit të një audio përgjimi në mediat vendase për skandalin e grurit dhe vajt. Mediat në Kosovë thonë se dy zyrtarë të kësaj ministrie janë arrestuar, ndërsa pritet njoftim zyrtar nga ana e policisë së Kosovës. Më herët policia e Kosovës kishte zbarkuar në restorantin Buke Zemër pronë Ridvan Muaremit, njëri i afërt i kryeministrit Kurti. Kontrole janë kryer edhe në banesën e këtij të fundit, ndërsa aksioni policisë vazhdon. Në këtë audio përgjim të publikuar disa ditë më parë, ndër të tjera dëgjojmë biseda për pagesa për 9 ton grur që duhet të hynin në Kosovë për rezervat e shtetit, por që në fakt nuk kanë ardhur kur. Enver Hajrullah, zyrtari i Ministrisë së Industrisë dhe Tregtisë, që kishte rolin e certifikuesit, thot përgjatë përgjimit se edhe vet ministri Rozeta Hajdari i bën atij presion që të nënshkruante kontratën, ndërkohë që 9 ton grur me vlerë 6 milion euro ungon. Ambasada Amerikane në Tiranë është e shqetësuar për problemet në sistemin TIMS në vëndin tonë. Ndaj kërkon ministrit të brëndshëm të hetohen shkeljet dhe të mbrojnë të dhënat private, duke përfshirë edhe të dhënat e qytetarve Amerikanë që hidhen në këtë sistem gjatë hyrje daljeve në Shqipëri. Në zyrën e ministrit të brëndshëm Tauland Balla, këtë të ejnë trokiti drejtuesi i përkohshëm i ambasadës Amerikane në Tiranë, Martin McDowell. Vizita nuk ishte rutinore, por lidhet me një shqetësim serioz të SBA-s. Një postim në Twitter i vet ambasadës zbulon arsyen e takimit. Amerikanët janë të shqetësuar për keq përdorimin e të dhënave private të personave që regjistrohen në sistemin TIMS, kur hyjnë apo dalin nga pikat tona kufitare, dhe sidomos për të dhënat e vetë qytetarëve amerikan. I ngarkuari me punë me McDowell,
Nënvizoj shqetësimin e SBA-ve në lidhje me shkeljen e raportuar të sistemeve TIMS në policinë e shtetit shqiptar. Ai kërkoi një hetim të shpejt, të plot dhe theksoi rëndësinë e mbrojtjes së të dhënave private dhe sensitive, duke përfshirë ato të qytetarëve amerikan në Shqipëri. Amerikanët shprehin nga dëshmërinë e tyre për ta mbështetur ministrinë dhe policinë shqiptare në hetimin e tyre për këtë çështje. Hetimi i cili sipas Taulant Ballës nuk do të kursej askën. Çdo gjetje, ankes, informacion për thyrjet e ligjit, normave etike dhe rregulloreve të brendshme do të hetohen plotësisht, duke vendosur theksin tek siguria e të dhënave dhe sistemeve sensitive. Kërkesa jonë për çdo formë të mundshme mbështetje nga Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tjerë për ministrinë dhe policinë e shtetit po gjen mbështetje pozitive në këtë drejtim. Së fundmi në policinë e shtetit u zbulua një linjë ilegale interneti pranë forcave operacionale, që dyshohet se funksiononte prej një viti, si një mundësi për të transferuar të dhëna pa lënë gjurë. Kjo godin deri para pak kohësh drejtohej nga Oltjan Bistri, i arrestuar nga SPAK-u së të jushiste informacione grupeve kriminale. Ndërkohë, sistemi TIMS nuk funksionon për një kohë të gjatë. Në vend të tij, policia kufitare po përdor një sistem paralel të ngjashëm, i cili her pas here del jashtë funksionit. Jurikim vion të angazhohet për Shqiprin edhe në detyren e saj të re si ndihmës sekretare e shtetit për çështjet e Europës dhe Euroazis. Ajo ka pritur në Washington të ngarkuarin me punë të ambasadës amerikane në Tiranë, David Wisner. Takimi me Wisner dhe Kim është ndarë në rrjetet sociale nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Kim dhe Wisner diskutuan për detyren e tij të re dhe partneritetin e fort Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipërisë dhe bashkëpunimin në fushat e demokracisë, mbrojtjes dhe biznesit. Do të shkëndanimi një lajmë të fundit në një konferencë për shtyp nga PDK në Kosovë. Leta ndjekë. Kryeministri Albin Kurti, si personi autorizuar nga Rozeta Ajdar jashtë leshëm, sepse nuk ka plotësuar kriteret në emër të furnizimit me rezerva shtetërore, paratë e buxhetit të shtetit i ka dhënë, dërsa mallin nuk i ka marrë asnjëherë duke i shkaktuar qindra mijëra euro dëm Kosovës dhe buxhetit të saj. Megjithatë, të ndërruara media sot para se gjithash, përgjësia politike, publike dhe penale bije Ministrë Industrisë, Dërmarsisë dhe Tregtisë Rozeta Ajdar. Kryeministri Albin Kurti, urgjentisht sër, me një duhet të shkarkojmë nga detyra Ministrën Ajdar, për t'ja opër rrugë një jetimi i lirë, pavarë dhe pandikuar politikisht. Në një qeverisje normale, Rozeta Ajdar dhe duhet t'ja për dërishme vetë si përgjësi morale, për disa rrasën në cilat është përfshira e gjithë svoj periude. Rëzejt është do shumë t'ja dërheqje, apo të shkarkurët përfshirja dhe mos dërkjare në kërës. Rëzejt është do shumë t'ja dërheqje, apo të shkarkurët kërë ka shkeni femi në makinë. Rëzejt është do shumë t'ja dërheqje, apo të shkarkurët kur ka blerë grurët për rezerva shtetërure ka kompani dërhimi. Rëzejt është do shumë t'ja dërheqje, apo të shkarkurët për përfshirja në sarë në apela në gruri, dhe vaj në rëzeta shtetore, ku si pasu e kesh menaxhimit i kastirit, shteti ju ka ombër 100 mijëra euro. Pra ndaj shkarkime dhe shkime shërministë në ajtarit, në nëdheqën e cilës po vërtetohet, ashtu si që kemi denoncuar disa herë në isi parti, se ka ndodhë një për skandalën më të mëdha në vend. Të ndërgora media, kjo që e ri për mundimisht ka ombër legitimitetin. Prej afera me energjin, koordinimin me radrishqishin, trafikim të drogës, gazetorit lartë, e deri të hajnija me rezerva shtetërore, janë skandalet cila këtë qeverisje karakterizohet vetëm një mënyrë, skandalose, të dëmshme dhe të baftë. Pra ndaj, sot është prioritet shtetëror që vendi shkaj zgjedhjet parakëshme dhe mandatet ju kthehet shtetarëve. Kosova po nevojë është një qeverisje të re, kredibile dhe të aftë, e cila rikthen prosperitetin dhe normalitetin e shtetit. Bëndë e shpytje? Po, ka? Të ribetin në tunë në të rikua keni ndo një masë ose diçka që keni me ndërmarë pas këtime që pa në qaske Ministri Putin për deklaruar në lidhje me këtë qështje, a do të ketë ndo shtë ndo një vekrem bana juaj në lidhje me këtë qështje? Këtë qeverisje nga dita në ditë nuk pja pret skandali. Ande pa arruar skandali me drogën
ku arrestu një zyrtar një asambleje i partisë pushtet, së dhe kemi arrestimin e dyso zyrtarve, nisi parti i vazhdushëm dhe të nënësojmë rastet, për dhe të marrëm hapa tjerë, ju e këni pas që e para kësoj ministri, e këna pas aksione të rinis, po edhe në kuvend ke pas disa seansa që kemë grit dhe kemë kërkuar qysh pra një vitit dhe reqin e kësoj ministri, e këmë parë reaguar të skandale, dhe të vazhdojmë të akrim dhe të të si opozit me të gjitha mjetet që i dhe janë demokracia për të jashkulturën mandatin kësoj qeverie edhe për të jashkulturën mandatin qytetore. Mendoni se do të mund të kthej kuvendin nga pushimi do të për të diskutuar këto çështje që përmendën në fund. Është një prej opsioneve që mund ta nxisim, po presim sa që kryeministri ta shkarkoj ministrin në ato. Ka bëjë tjetër? Po. Sa? Falëndet shumë. Falëndet se mos ta kuo pushimin, pa që mund të Në fakt edhe konferencën e përfaqësuesve të PDK pas aksionit të policisë së Kosovës, ku donojnë ashpër aferat e qeverisë kurti. Ne ndërkohë do të shkojmë me të tjera informacione. Kryeministra italiane Giorgia Meloni qëndroi plot në Shqipëri plot 4 ditë, duke shijuar pushimet në jug të vendit së bashku me familjarët e saj. Ajo u prit nga kryeministri Edi Rama, i cili e falenderoi për këtë vizitë private në Shqipëri si një kontribut në mbështetje të imazhit të turizmit shqiptar në sytë e italianëve dhe të huajve të tjerë. Erdhi për një vizitë të shkurtër në Shqipëri, por kryeministra italiane Giorgia Meloni qëndroi plot 4 ditë në jugun e vendit. Si shumë italianë të tjerë që këto vit kanë zgjedhur Shqipërinë për të kaluar verën, edhe numri 1 i qeverisë së tyre zgjodhi të pushonte në brigjet e Adriatikut dhe Jonit mes Vlorës dhe Dërmiut. Kryeministra italiane ishte ftuar nga kryeministri Edi Rama në rezidencën qeveritare në Vlorë, bashkë me familjarët, bashortin, vajzën, si edhe motrën dhe kunatin e saj. Përpara largimit, Rama e shoqëroi homologën italiane të vizitonte në lagjen e vjetër historike të Vlorës, ku konsumuan së bashku edhe një kafe. Kryeministri e përcolli Melonin duke e cilësuar vizitën e saj si një nder. Motra e Shqipërisë, vëlla e Italisë, faleminderit Gjorgja, ishte një nder, shkroi Rama në Facebook. Meloni është kryeministri e parë një vendi të madh që vjen për pushime në Shqipëri, duke i dhënë një mbështetje imazhit të turizmit shqiptar në sytë italianëve dhe të huajve të tjerë. Ardhja e Melonit në Shqipëri ishte private, pa agjendë zyrtare, por bashkë me kryeministrin Rama, ata kanë diskutuar edhe për tema të rëndësishme për raportet mes dy vendeve. Giorgia Meloni u largua mbrëmjen e sejntes nga porti i Vlorës me linjën e tragedit të Brindisit, andej prede nga erdhi për të rikthyer pushimeve që kishte nisur për para festës së 15 gushtit në rajonin e Puljas. Shqipëria është vendi që ka rritjen më të shpejtë të fluksit të fluturimeve në Europë. Kryeministri Edi Rama përmes një statusi në rrjetet sociale thekson se ky është një tregues i bumit turistik që po përjeton vendi ynë. Kreu i qeverisë shkruan se kjo është kthesa e madhe që ka kohë që ka nisur, por ky është viti fantastik i shfaqjes së saj në sytë e të gjithëve, si fakti pamohueshëm i përpjekjes së gjithanshme të gjithë këtyre viteve. Gjashtëdhjetëvjeçari Theodori Mërkuri, që plagosi me thik në Himar, policin Redin Çaushaj, do të qëndroj në qeli. Gjykata e Vlorës caktoi masën e sigurisë për autorin e ngjarjes që ndodhi 2 ditë më parë. Theodori Mërkuri, cili plagosi me thik punonjësin e policisë Redin Çaushaj, do të qëndroj në burg deri në përfundim të hetimeve. Gjykata e Vlorës caktoi ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg. Në seancën që u zhvillua me dyert të mbyllura të premten, 60-vjeçari ka qëndruar në heshtje, duke mos thënë asnjë fjalë lidhur me ngjarjen që i rrezikoi jetën efektivit 25-vjeçar. Theodori Mërkuri akuzohet për veprën penale vrasje e punonjësve të policisë së shtetit, mbetur në tentativë, ndërsa ministri i brendshëm ka kërkuar nga drejtësia dënim të ashpër për autorin. Ngjarja ndodhi orët e vona të mbrëmjes së 15 gushtit në Pilur. 60-vjeçari ishte duke u konfliktuar me një person tjetër pranë kthesës së fshatit. 25-vjeçari me detyrin inspektori policisë së zonës në Lukov jashtë orarit të shërbimit ka qenë duke kaluar në rrugë dhe ka ndërhyrë menjëherë për të parandaluar për shkallëzimin e sherrit. Por teksa apo përpiqej për të shuar konfliktin, ai është qelluar disa herë me thik nga Theodori Mërkuri. Autori u largua nga vendi i ngjarjes dhe u fsheh në ish repartin ushtarak të fshatit,
kujgjet dhe u arestua nga policia pas 8 orë kërkimesh. Goditjet me thik i shkaktuan dëme të mëdha kryesisht në pjesën e qafës, punonjësi të policisë Redin Saushaj, i cili ndodhet ende në reanimacion nën kujdesin e mjekve. Burime nga spitali tharnë se gjendja shëndetësore 25 vjeçarit është stabilizuar dhe se ka kaluar rrezikun për jetën. ABC News zbardh dosjen e operacionit në det dhe tok ndaj trafikantëve të drogës të arrestuar 2 ditë më parë nga policia dhe Guardia di Financa. Lira e djegur nga trafikantët kishte hyrë ilegalisht në ujrat shqiptar. Sipas hetuesve, kokaina nga Lira do të ngarkohej në Gomone e më pas do të çojë në një resort në Patok, aty ku do të ndërhynin edhe forcat RNEA ku arrestua dhe ish punonjësi i policisë. Gjykata e posaçme e caktoi burg pa fat për 6 personat e arrestuar me urdhër të spake që gjatë operacionit në det i vun flakën Velierës ku ndodheshin pakot me drogë. Në qeli deri në përfundim të hetimeve, do të qëndrojnë ish-punonjësi i policisë Arlin Ismailukaj, Armando Mema, Nerim Çela, Besnik Brokeri, si dhe dy shtetas Ukrainas, të cilët ndodheshin në Velierë. Gjatë seancës gjyqësore për caktimin e masave të sigurisë, mësohet se 6 arrestuarit nuk kanë dhënë deklarime. Në dosjen e siguruar nga ABC News, thuhet se në datën 14 gusht, një sasi e madhe kanabisi do të nisej me Gomone nga Lugina e Patokut. Mjeti lundrues drejtohej nga i arrestuari Besnik Brokeri. Gomoni është mbajtur në vëzhgim nga forcat e policisë nga ajri. Ajo ka lundruar në drejtim të një veliere me emrin Niula, në të cilën ndodheshin edhe dy shtetasit Ukrainas. Drejtuesit e mjeteve lundruese janë takuar disa milje në det, në drejtim të Kepit të Rodonit. Nga verifikimet rezultoi se Velira kishte hyrë në ujrat tona territorial pa marrë leje. Dy ukrainasit, sapo kanë parë forcat e policisë, i vun flakën Velierës. Po ashtu në dosje thuhet se Besnik Brokeri, që drejtonte Gomonen, u largua me shpejtësi për t'i shpëtuar arrestimit nga policia. Pas disa orë ndjekjesh, ai u prangos, por në Gomone nuk u gjet asgjë e paligjshme. Në të njëjtën kohë që policia dhe Guardia di Financa italiane po kryenin operacionin në det, forcat RNEA kontrollonin një resort luksos në Patok. Hetuesit kishin dyshime se pasi të bëjë shkëmbimi drogës, gomonja e ngarkuar me kokainë do të çohej në resortin në Patok dhe më pas do të shpërndahej. Aty u sekuestruan 2 pistoleta dhe municion luftarak. Gjatë kontrollit në lokal ishte edhe ish polici Arlind Ismailukaj dhe në kroskotin e makinës së tij u gjetën 10.000 euro. Në dosje citohet se nga këqyrja që i është bërë celularit të ish oficerit të policisë, rezultonte se më datë 15 gusht, ai kishte komunikuar me një person me pseudonimin Kapelja, i cili më pas u identifikua të ishte Arben Dalipaj. Ky i fundit për grupin hetimor, dyshohet se është edhe drejtuesi i Gomonës që u nis nga resorti Royal Blue në Patok, bashkë me Besnik Brokerin. Sipas hetuesve, në dosje thuhet se droga do të dorëzohej po në këtë lokal. Gjatë operacionit u sekuestrua edhe 23 kg kanabis në afërsi të Velierës së Djegur. 6 arrestuarit akuzohen për veprat penale, trafikimi lëndve narkotike, grupi strukturuar kriminal dhe armbajtje pa leje. Në Shkodër, krahas bukurive natyrore, turistët kanë mundësi që të njihen edhe me historinë e qytetit nga vizitat në sitet arkeologjike dhe muzet. Një nga muzet që kanë gjallur interes për turistët është Muzeu Vendi Dëshmisë dhe Kujtesës, kushtuar vuajtjeve nga diktatura komuniste. Historia e një vendi e kaluara e tij janë atraksion për turistët. Në Shkodër, krahas bukurive natyrore, të huajt kanë mundësi të njihen edhe me historinë e qytetit nga vizitat në sitet arkeologjike dhe muzet. Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës është një nga muzet që kanë gjallur interesin e vizitorëve të shumtë. Jemi nga Greqia, është era e parë që jemi në Shkodër. Dje parë se ka një muze që tregon për komunizmin dhe vendosëm ta vizitonim. Është shumë interesant, madje me këto fotografit këtu, më duket si Auschwitz-i, ose diçka e ngjashme. Por më intereson të shoh dhe të mësoj se si është vepruar gjatë asaj periude. E kaluara grisht edhe italianët, vizitor në qytetin e Shkodrës. Nuk mund ta quaj intriguese njohjen me këtë pjesë të historisë, por më pëlqen që të mësoj më shumë rreth periudhës komuniste në Shqipëri. Ne kemi pasur informacion pasi edhe para se të vinim, kemi lexuar për Shqipërinë dhe historinë e saj. Përgjegjësi Pierin Mirdita thotë se këtë vit numri vizitorëve është rritur.
Vinë kryesisht nga Europa, kemi italianë shumë këtë vit, por ashtu edhe nga Europa qendrore, por shumë të janë edhe vizitorë që vinë nga kontinentet e larta, siç mund të jenë për shembull Amerika e Veriut. Ai tregon se gjithë çfarë është ekspozuar në muze lidhur me diktaturën, shpesh i letë shtangur të huajt. Shprehin habinë tyre, çuditë tyre, sidomos ato të Europës perëndimore apo të Amerikës Veriore, se si në një vend të vogël në mes të Europës siç është Shqipëria ndodhin gjithë këto, le të themi gjithë këto tmerra që ka përjetuar populli shqiptar gjatë asaj kohe. Muzeu Vendi Dëshmisë dhe Kujtesës është hapur në vitin 2012 në Ishburgun e Ishdegës brendshme të Shkodrës, ku janë mbajtur dhe janë torturuar gjatë hetuesisë të burgosurit politik. Ishte gjithçka për lajmet e mesditës. Si gjithnjëherë ju rikujtoj që për të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të klikoni në abcnews.al si dhe të informoheni në kohë reale në valët e radios 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë ndajmit.